kapi e bëri të dhëtë. Ka partit të përshu të planë për banë njërë. A të registrojë. Do të shkojë këtarë bashkinë, do të këtarë në dëgjesë me qëvetarë, do më vishë? Ku? Në dëgjesë me qëvetarë, që isha sa. Do më qënë partive 700. Do më vishë në dëgjesë me qëvetarë. Tu partive. Jo, jo, të shkolla të shofin. Me të dëgjesë me qëjarë. Mos të të cilë nga Tirana. Jo, më farë. Unë do të tëftoj për të gjithë me qëtëtarë. Unë të tëftoj sotoni. Do, dhe unë tëftova në orën të. Tëftova në orën të. Do ma sjeli qytetarë dhe të lajqësi. Tua një apa, vetëm një apa, kur të bëtë shkolla? Kur të bëtë shkolla? Ne e shakë e marrën dhe përhanë. Kaqë, qytetarës e vlerësojnë, e keni dhe me e vlerësojnë, faki që të rritë në toqë, shumë mirë. Qështja është që kur, afati, që ata të shkretët po paguen nga 30.000 lek, 30.000 lek po paguen. O të tri në... Të ftova në orën 8, si mundi unë orën 1, për unë të ftova në orën 8. Unë do ati me ka në... Po pa tjetër, dhe ata do t'i sjellin, të gjithë do t'i sjellin. Po ju pëse shërë në orën 8? Orën 8! Atër do vinë një dëgjes, ja kur i ke qërë, do vinë një dëgjes me qytetarët, të vinë t'i sjaronë që UNDP-a ka bërë këtë, tenderimi ka dështuar këtu, nuk keme pasur sonde dhe afati është... Sërova këtyre shparë, se po pashkje temë. Po, pra. Po, sërova pra këtyre. Po, dhe mbi të gjitha. Janë po mëshkjene të pjanë. Po, shumirë. Bravo. Shumirë. Kërë në po mëshkjene të pjanë. Falë, po në tërë... Në duke, që po tërë? Po, më po, do vjabë. Po, transparentës. Janë të pashkjene të pjanë. Transparentës, do marim. Janë të pikumusi për e. Po, shumirë. Shumirë. Se djeti mashtu po theja që janë taksat me ditishin smimi. Po pse taksat e qytetarëve europian të duken... Taksat e qytetarëve europian të duken pa vlerë. Që ka po tendri? Zotri, nuk me intereson fare të tenderi. Unë apo është një europian? Shumë mirë, ajë të qëron? Jo, ku shë banë? Ti nuk me intereson fare, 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 mua më duke shkolla. Ku shë banë? Shkolla. Bashkia apo bashkimi europian? A, tani fajin e ka bëja. E ka bëja fajin. Jo, si ka fajin. Po kështë me të qështë? Po e rrë në kam përshtetë me 15 objekta shumë mërë. Po mos mashtrojë të këtë këtë. Jo, asë një mashtrim. Ju lutëm, deklaratat e mja e këtë publike. Fare, unë kam thëmë. Unë kam thëmë. Ju lutëm që në mars nuk ka punime. Ka punime, shka punime. Rikëto, shka punime. Ka një dëgjës publike me qëtëtarë dhe bëjmë apo jo. Edhe unë të kam dhënë sjarinë. Ka mërë një për së njështë. Po, shumë një. Da një kompania e cila ka fituar të njështë. Po, do të sjarëm që të parë të njështë. Para si të rritë simene. Po, kur do e bërë? Kur do e bërë? Ka një akë normativ që ka rimusuar rama, sa që janë në vepra publike, do kusën. Do, ka rimbërstuar, do, një sot ka aktuar, jo, për ndërtusi, akë normativ në mars. Cërë për të të mërkombonim për nëzazi? Po, 30.000 lek dhe nuk e paguan, ku që paguan nga gjesë? A do për një dëgjesë? Jo, politiku më të temë, kur do përsh dëgjesë? A nga shkesë? Kur do përsh dëgjesë? Me forisat dhe të sejistë? Ajde që, po jo, o zotri, nuk e të lukëm, të lukëm, po edhe me ju shëndopur, Më mu? Tani, po flasht konkretisht, ashtë më mu, që kështë të nëgjë personale, peticione, që shëke marrë dorë, peticione, o si ti jemi në lagës, ti vikurit që halin, rodi, e këpëtën ajo, zotri, mund të shkoj, përdo që të më kërkojnë qytetarë dhe nuk më kompensan, asë pi, asë për ministri tjesë. A e kuptonë nuk t'jemë në gjatë? Ashe vërtet jo. Ore, ka shkonë sot atë? Janë të zhuar, sot po të e ba me zhuar sonet. A jetë që ka të... Me zhuar sonet. Protokollin e qytetarët. Po, me protokollin. Dua që se keni marë kure ka që qytetarët. Qytetarët të ka marë. Po ti me ndojë që më kompleksom mua. Më kompleksom ti mua, jo më të dritë. Unë nuk jam valore e kandës, je i qetë për këto. Unë janë qytetarë e Shqipërisë, jam deputetet e kam të drejtë të kërkojnë lokari. Jo, djetë e qytetarës, jam në përcura, unë janë qytetarë. Po, po, djetë e qytetarës, po, po, djetë shto. Po, su shetë të parë. Unë dua një të gjesë që të sjarën qytetarës, ka që? Edhe peticionin e shkrimi, e dore da një, asë po bëja politika si gjëna, si shërri shkretarë. Kretarë, jam e 500, a do përsa shonë shvakitën ti me 1.2 naftë,
500, hajde shive, e kam dhe të kuq po, e kam të kuq. Sa të bënda? Zanja Hollywood. Hajde. Zanja Hollywood. O, do të mi kam 10 vjetë pedagoge, kam baru jashtë, që të duhem shumë. Pikë, pikërë, po pra, pikërishë, unë isha në drejtën time për dokë repeticion. Ma për të kohë, në të gjithë punë. Në në që të tarë që dhe. Atëherë përshëndetje, jemi nga bashkia Kamës, ku depozitova peticionin e kryer nga banorët e zonës, që nxënësit i kanë në shkollën Ibrahim Basha, një peticion i kryer në mars 2022, i cili nuk ishte marrë ndorëzim nga bashkia Kamës. Prandaj erdha personalisht dhe protokollova me vul, qofse mund ta shihni, dhe gjithashtu lash të gjitha të dhënat e mia në mënyrë që përgjigja të vi zyrtare siç do të funksiononte një shtet i së drejtës. Gjithashtu, nënësit e bashkisë më thanë që përgjigja do të vi brenda një jave ose pak më shumë. Gjithashtu dhe letrën që do të depozitoj në kuvend për informacione të mëtejshme për bashkin Kamës, pres që të vi në mënyrë formale e shkruar nga kryetari i bashkisë dhe nga bashkia Kamës. Më lejoni të theksoj që kryetari i bashkisë doli dhe vetë personalisht në sportelin e bashkisë dhe shumë mirë, eftova publikisht që shqetësimin e qytetarëve ta adresoj dhe gjithashtu qytetarët në komunikim që isha sot donin dhe një dëgjes me kryetarin e bashkisë për të gjitha afatet, proceset e tenderimit, gjithashtu edhe për kur afati kur ata mund t'i rikthehen jetës normale dhe për pagesat e furgonave të cilët, siç e thanë ata vetë, shkojnë në 30.000 lekë në muaj. Besoj që rilindja duhet kuptoj që koha llogaridhënies ka ardhur. Si kryetari i bashkisë, ministri i arsimit, kryeministri duhet kuptojnë që paguhen nga qytetarët shqiptar dhe duhet japin llogari për çdo investim publik dhe gjithashtu të mos kem frikë nga llogaridhënia. Cilësia e arsimit, dështimi në politikat arsimore ka sjell këtë gjendje mirëranë në cilën ndodhet vendi, ku me mira të rinj largohen me gomone nga Shqipëria. Kjo duhet ndryshoj. Arsimi duhet jetë prioritet.